Letra tarot i lexon. Mm-hmm. Prej nga tash ky talent. Ha, letra tarot. Letra tarot është, më i me thonë dhurat. I përëndis, më zëmë i me thonë që ashtët. Tarotin më ka bleni shoqe, edhe ja kom njës me imsu, edhe jënë bo, këgja jënë bo që ashtë vjetë që lexoj tarot. Edhe më pëlqen shumë se ju ndihmoj te për shumë njerëzve. Këgja klienta edhe më kanë thirë edhe më kanë thonë, edhe nësa shumë ju kom dimu edhe është vishë najsë me po progresin të dikush tjetër për i punës tonde. Do me thonë e bënë për tjertë, fiton për i kësaj pune? Po, fitoj për i kësaj pune. Normal për i shëqnis jo, se ja u bëj se i du. Okay. Ama kom klienta, kom edhe TikTok ku ledzaj tarot, Ljabaresha e ka edhe TikTok-o. Për ndryshe, ja, është një punë interesantë dhe ajo në vete. Edhe kjo nuk është që mirë kuptohet shumë. A dje ka që e cilësojnë si diçka të të mërshme, diçka që s'duhet mërshme ta. Po, ka plot. Në qenë kam shumë e kjo që kuptuar. Jo, ti, po tarotin në fakt, kështu që ti bënë diçka që kjetë kuptohet. I beson vërtetja që lënë ti me tarot? Qëra, tarote është një mjet për cilin më nëshme përdor për zhvillim psikologjik, emocional edhe shpirtnor. Une nuk e përdori për parashikim të sa ardhmës. Une kom, se cili njëri që ledzon tarote, kom njërën e vetë që ledzon taroten. Si e përdori ti? Une e përdori mas shumë të për problem zgjidhje të njerës. Që do me thonë? Qëfar problemi për shambull, e zgjidhë se fundëmi? Për shambull, njerës vinë me të lifar probleme. Aden, edhe kur të qelë tarotin, më nësh me ju ndihmu me gjithë rrugdaljen. Aden, edhe shumë njerëzë më thojnë është si një lloj terapie që e bëj. Edhe menoj që ka shumë mesazhe që njerëz ka nevoj me i dëgju, po nuk është që kur janë brenda që asaj situate, mujn me i poq ato sana. Aden, edhe tarotit e perspektiv të rejtë. Pa e mërë, mjemër, po një rast me zgjidhje që e ke bëj. Një rast në zgjidhje. Një qka të veçantë ose ty që... Nuk moj me full për raste, së është diqka që është mes me edhe klientave, dhe s'kësha dosht me full, po... Pa emër, veç si rast? Paj, për shambull, ka raste kur njerës kanë probleme me dashni, që është sanë që mas shumë t'im vinë klientat për që ato. Edhe ka raste ku nështaj kom pështu prej një lidhjes shumë toksike. Qështë i ke pështu? I ke nda? Po, jo, si kom nda, ta man puna. No. Ajo është... Jo. Unë ja kom jatë... Në qashtu i pështojmë të gjithë. Jo, ja kom jatë një perspektiv tre, se kur të thash, kur jem rana në situatë, është shumë shtirë me pa për tej. Aden, edhe të vynë dikosh që e ka pikpamjen ma objektive pri teja, edhe me të kalëzu paka shumë rrugdaljen, edhe me të kalëzu në qëfar situatë toksike je. Aden, mandena normal vendimi është vullneti i lirë i personit që ka bënë, po ka shumë raste ku nështë ta kam pasë edhe lidhja abuzive, aden edhe kena folë për qatë sanë dhe ju kom timu shumë. Djemët apo vajzat? Dyjat. Për dyjat? Se krejtë menojnë që djemët të vinë po vinë, vëlla. Cilët vujnë ma shumë si pas te? Dyjat, vëlla, vujnë. Dyjat ma shumë? Po, dyjat vujnë. Definitivisht, është një... relacion shumë intim që ndodhë kërja i ledzën dikuj tarotin edhe njerës qelën shumë a shumë, sidomës edhe mashkojt, aden.